Nuhu alayhi salam tha, Zoti im, ata më kundërshtuan mua dhe ndoqën parinë e tyre. Njerëzit e dobët ndoqën parinë, të cilët ndoqën parinë të cilëve pasuria dhe djemt u ashtuan më shumë devijimin në këtë botë dhe ndëshkimin në ahiret. Paria e popullit Nuhut kishin pasuri, kishin djem, kishin dhe pasues. Por pasuria dhe çmiat e kësaj bote i kishin shtyrë që të devijonin më shumë dhe të merrin më shumë ndëshkim në ahiret. Sepse me të mirat që u kishte dhënë Allahu, ata nuk falenderonin Zotin, por kundërshtonin Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është gjendja e Parisë edhe në kohën tonë. Pasuria, pushteti dhe mundësitë e mëdha që kanë ata, po ashtojnë më shumë kufrin, devijimin, po i largojnë edhe më shumë nga e vërteta, sepse ata e mbajnë veten lart. Njerëzit e dobët në popullin e Nuhun ndiqnin parinë dhe kundërshtonin Nuhun alayhi salatu wassalam. Prandaj dhe Nuhu alayhi salatu wassalam ankohet tek Allahu i lartësuar dhe tregon gjendjen e tyre se këta njerëz nuk po ndiqnin të vërtetën, nuk po e pranonin të vërtetën, por po ndiqnin parinë, që ishte larg të vërtetës. Edhe në kohën tonë shumica e njerëzve bëjnë pas qafirave, të cilët kanë dorë pasurinë, pushtetin, kanë potenciale të shumta në dorë dhe nuk ndjekin Kur'anin, nuk ndjekin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nuk e pranojnë të vërtetën. Kjo është gjendja e shumicës së njerëzve të dobët. Për jashtim, bën një pakicë të cilët ndjekin të vërtetën, ndjekin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. وقالوا لا تذرون ومكروا مكرا كبارا. Paria bërë një plan të madh dhe të keq për pasuesit, për njerëzit e dobët. Plani i tyre ishte që njerëzit e dobët mos e pasonin Nuhun alayhi salatu wassalam, të mos bëheshin musliman. Ky ishte kurthi i tyre i rëndë dhe i keq. وقالوا لا تذرن آلهتكم. Ata thanë mos i lini hynit tuaja. Mos e lini Waddin, Suwa'in, Yaghuthin, Ya'uqin dhe Nasra. Këta ishin emrat e disa burrave të mirë në popullin e Nuhut alayhi salatu wassalam. Ishin burra të mirë ndërkohë që populli i Nuhut alayhi salatu wassalam nuk adhuronte diçka tjetër veç Allahut. Ende ishin në tauhid, në fenë e pastër, në të cilën ka qenë njeriu para Ademi alayhi salatu wassalam. Këto njerëz të mirë vdesin. Pas vdekjes, shejtani u ashti në mendje njerëzve të popullit të Nuhut që të ngrinin përmendore, të ngrinin statuja, të cilat paraqisin këta njerëz të mirë në vendet ku qëndronin dhe ku vendonin këta njerëz të mirë. Jo me qëllimin që t'u bënin ibadet, jo me qëllimin që t'i adhuronin, por vetëm si përkujtim. Të kujtonin punët e mira të këtyre njerëzve dhe të merrnin si shembull modelin e tyre. Kjo që një intrigë e shejtanit, që një mashtrim i shejtanit. Hapi i parë, tha shejtani, po i shtyj që të ngrejnë përmendoret. Nga që shejtani e dinte se populli i Nuhut nuk shkonin me njëherë në shirk, me njëherë në adhurimin e diçka tjetër veç Allahut. Se ishin tauhidin e pastër. Po tha, do u hap një rrugë që i çon shirk. Një rrugë që i çon adhurimin e të tjerëve veç Allahut.
Njerëzit i duan njerëz të mirë, e vlijat, i respektojnë dhe i nderojnë. Edhe kështu, shejtani u hapi rrugën e shirkut, i ngritën për mendoret. Zhduket ky brezi që kishte një farë diturie. Por dietarët e tyre bën një bidat, e pranuan një rrugë që çonte në shirk. Vdiqën ka dietar. Vjen një brez tjetër ignorant, paditur. U vjen shejtani. Të kuptohet, shejtani i frymëzon. U ashtin mendje. U thot, a e dini pse të parët tuaj i ngritën këto përmendore? Ata i adhuronin. Ata kërkonin ndërmjetësimin e tyre tek Allahu i lartësuar. I kishin si ndërmjetës tek Allahu. Dhe kështu populli i Nuhut filloi të adhuronte statue në vend të Allahut të lartësuar, duke menduar se të parët e tyre i adhuronin. Faktikisht nuk ka qenë kështu. U përhap shirku në tokë. Njerëzit filluan të adhuronin statujat, të cilat paraqesin njerëz të mirë. Shikoni se si shejtani dal nga dal, pak nga pak e çon njeriu në shirk. Fillon shejtani për shembull e nxit njeriu e mirë nxit që ta teprojnë me gjëra të rrjedhshme. Pastaj të kalojnë gjunahet e vogla, pastaj e kalon ke gjunahet e mëdha, pastaj e çon shirk edhe në kufër. E sa i përket devijimeve, e nxit bën bidate të vogla. Pastaj e çon ke bidate të mëdha, siç është ndërtimi i tyrbeve mbi varre, siç është ngritja e përmendoreve. Pastaj e çon ke shirku. Pra gratë, edhe bidatet e vogla janë të rrezikshme. Edhe mjetet edhe rrugët që çojnë në shirk janë shumë të rrezikshme. Sepse rruga që çon në shirk. Për shembull, ka zëra në Turqi sot që flasin kundër adhurimit të idhujve, por thon tyrbet kanë vlerë. Libri i fundit që kanë nxjerrë këta Dianeti i Turqisë, një libër mbi hadithin, Islami në rrjet hadithit. Libër me shumë probleme. Pasi i vën radh hadithet e sakta dhe hadithet e dobët. Edhe pse e kanë përhap shumë njerëz masë në fjalë, por ky libër ka mjaft probleme. Dhe për shembull kur flet për adhurimin e varreve, patjetër do e pranojnë që njerëzit tek tyrbet adhurojnë varret. Dhe e kanë pranuar. Dhe kjo është gjë e mirë, në fakt që e pohojnë vetë se tyrbet që kanë ngritur njerëzit ndër shekuj, po adhurohen vend të Allahut. Kjo në fakt është një shuplak kundër sekteve, bidatçive, tarikateve që kanë ngritur tyrbet dhe të cilat adhurohen vend të Allahut të lartësuar. Por ama thonë që tyrbet kanë vlerë. Këto libra thuhet që janë gjëra me vlerë. Faktikisht në fenë islame tyrbet nuk kanë vlerë. Dhe sipas fesë tonë tyrbet duhen shem, po i shem shteti islam. Kjo është punë individuale, çështja e shemës tyrbeve. Por ama Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka dërguar Ali ibn Abi Talibin për shembjen e tyrbeve. Tyrbet duhet shemben njësoj sikurse idhujt. Dhe në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë shemb idhujt, u rafshuan për tokë edhe varra, siç është hadithi sahih në Muslimin nga Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ashtu sikurse populli i Nuhut ran shirk, me madhërimin dhe nderimin e njerëzve të mirë për të cilët ngritën përmendoret në ummetin islam. Njerëzit ran shirk përmes kujt? Po përmes njerëzve të mirë, me nderimin dhe madhërimin e tyre, duke ngritur tyrbe ke varret. Dhe pastaj dal nga dal filluan me adhuruar varret në vend të Allahut, lusin të vdekurit, kërkonin ndihmë të vdekurit, kërkonin shërim për tyre, kërkonin ndarman për tyre, u përhapën tyrbet në gjithë botën islame, në të gjithë botën islame, edhe në Mekë dhe në Medinë ka pas tyrbe. Kanë folë dietarët kundër tyrbeve, dhe për shembull, një nga zërat e fuqishëm kundër tyrbeve ka qenë Muhammed ibn Abdul Wahhab, Shaukani, dietar para 2 shekujsh në Yemen, Sanaani. Kanë bërë librat janë edhe sot, i kemi librat e tyre. Flasin kundër tyrbeve, thonë, për shembull, Shaukani bën thirrje shtetit në Yemen që të pastronte vendin nga tyrbet. Do të njerëzit po bëjnë këtë tyrbet, imagjino Yemeni vend arab.
ku lexoni Sahihun Buhari dhe Muslimi, lexoni Kur'an, lexoni librat e tefsirit, e lexoni këtë tregimin e Nuhut, alayhi salatu wassalam. Shaukani domethënë thotë që njerëzit, e thotë në librin Nailul Awtar tekstualisht, njerëzit po bëjnë këtë tyrbet të gjitha ato punë dhe ato forma shirku që bëheshin tek idhujt. Pra u kthyen një pjesë e madhe e njerëzve edhe një herë në shirk, në xahiliet. Muslimon e lexonin tregimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që doli kundër shirkut, që është më e madhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që me pastru njerëzit nga shirku e me kthyen Islamin e pastër. Pastaj alhamdulillah me mirësinë e Allahut Arabia, pas një përpjekje të fortë, u pastrua nga format e shirkut, nga tyrbet, idhujt, por flasim domethënë para një 2 shekujsh, por shumë vende islame, siç është për shembull Iraku, Siria, Egjipti, Turqia, e kështu me radhë, kanë tyrbe. Njerëzit shkojnë këtë tyrbet, edhe vendin tonë ka tyrbe, në Kosovë, Maqedoni, e kështu me radhë. Tauhidi po përhapet, por ende ka njerëz devijuar, njerëz që pengojnë thirrjen e xhairit. Elusë Allahu subhanahu wa ta'ala që të na ruaj nga devijimet. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahu shpëleft.